Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Pipero, më në fund vjen me lajme të mira. Ja çfarë pritet në javën e 3 të janarit. Mjeku infeksionist i njohur Pollum Pipero është shprehur se gjatë kësaj jave, sipas tij, pritet të arrijë piku në lidhje me numrin e rasteve të reja me koronavirus, ndërsa pastaj në javën e 3 të muajit janar do të nisë rënja. Megjithatë, mjeku thotë se edhe për rastet e shënuara janë të tejkaluara pritshmëritë e tyre. Epidemia tek ne, ose pasojat e pandemisë si të themi, për fat të mirë nuk e arriti ato kurbën në maj, do të thosha ato kurbën e papërballueshme nga kapacitetet shëndetësore. Kurba ka qenë pak a shumë e zbutur, rritja ka qenë e qëndrueshme, graduale çka tregon një ritëm të përballueshëm nga bluzat e bardha, dhe ne e kemi përballuar më së miri deri tani. Më tej, Pipero informoi se kam thënë që, duke u nisur nga indikator të rëndësishëm të kësaj epidemie, unë besoj se kjo javë do të jetë java ku duhet të arrij pikun, me numrin e rasteve të reja me koronavirus. Java tjetër do të jetë në këto nivele, por me një sheshpushim jo në rritje dhe mandej do të filloj rënje e rasteve. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.